Jo, unë mendoj që sot gusto italiane do fitojë. Unë them që logjika çon në këtë drejtim. Italia ka një skuadër tashmë të amalgamume, që mbi 30 ndeshje nuk mbet. Ka një skuadër për të parën herë që luan futboll, futboll të mirë, që imponon lojën e saj kundërshtarit, dhe në momentet edhe kur vendos të bëjë një taktik le të themi mbrojtëse, është sepse mendoj që benefitet janë më të mëdha siç ndodhi me Spanjën. Absolutely. Por jo që mund ta mposh dot me lojë. Unë sot mendoj që Anglia ka të avantazhin e saj klasik që një për një lojtarët anglezë janë shumë të fortë. Italia për mendimin tim ka dy variante. E para mund të mbyllet në momente të caktuara, mund mbyllet mapa ku lojtarët të dorën afër njëri tjetrit. Ose dhe varianti tjetër që unë detyshoj shumë më tepër, unë mendoj që në fund neshit do të kemi një qarkullim topit të rreth 60% në favor të italianëve.